Viti 2023 do jetë me prioritete dhe objektiva për drejtorinë rajonale të kulturës kombëtare Gjirokastër, ku një ndërto është organizimi festivalit folklorik kombëtar, i cili do rikthehet pas një pauze të gjatë, si dhe ndërhyrjet në monumentet e kulturës, si në banesa dhe në objektet e kultit. Kreu i kësaj instance, artist Duka, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, ka shtuar se së shpejti do nisin ndërhyrjet në banesat që përfituan bonusin e rijetëzimit, ku 50% e financimit e mbulon Ministria e Kulturës. Një objektiv tjetër sipas Dukës do jetë promovimi trashëgimisë shpirtërore, siç është isopolifonia. Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore për vitin 2023 ka disa objektiva të rëndësishme. Në kryesisht në sektorin e trashëgimisë kulturore, është do jetë pika kulminante me organizimin e festivalit folklorik kombëtar, i cili realizohet pas një periudhe të gjatë të kohore pa u realizuar në qytetin Gjirokastër dhe një eveniment të mbar kombëtar. Ndërkohë në anë, në pjesën në sektorin e monumenteve të kulturës, janë planifikuar ndërhyrje dhe disa projekte të rëndësishme në objektet e kultit, në disa ura dhe në disa shpi karakteristike Gjirokastrite. Theksoj faktin si me vitin 2022, dhe në vitin 2023 nga ana e Ministrisë të Kulturës ekzistojnë disa bonuse rijetëzimi ku 50% e financimit realizohet nga Ministria e Kulturës, ndërkohë 50% realizohet nga vetë posedusi i këtij objekti. Dhe këto do fillojnë me në fillim të këtij viti, muajt e afërt, do të fillojnë një sektor në një pjesë tjetër të bonusit të rjetëzimit, ku disa nga objektet monument kulture që ka nevoj për ndërhyrje dhe për rjetëzim do të përfshihen në këtë projekt. Theksojnë faktin që në objektin në Kalane e qytetit, që është nga objektet më të rëndësishme të qytetit, ka përfunduar faze pare e investimit për rehabilitimin e asaj dhe do të vazhdojmë një fazë të dytë ku Qeveria Shqiptare Bashkëpunim, donator të uaj, Fondi Shqiptar i Zhvillimit, është institucioni implementues, do të vazhdojmë me fazën e dytë të rehabilitimit të kalas të Gjirokastrës. Theksojmë faktin që nga ana e Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore do të vazhdohet me pjesën me sektorin e kulturës, ku zë të veçantë do të kushtohet pjesës të etnografisë, po dhe të isopolifonisë, e cila tashmë dihet që është pjesë e trashëgimisë botërore.